Kemi tjetër që një investigim që ishte bërë, mund dali shumë shpejt. Ë kondicioneri i shtëpisë Ina Ramës është Daikin Altherma, kushton 55.000 euro. Është Daikin Altherma. Banja Ina Ramës është bërë te Porcelanosa 80.000 euro dhe është shtëpi luksi. Ka dhe dy garazhe poshtë në pronësi, ka dhe makinë. Si i boni ky njeri nga po banka? Pse është beqar apo që do dy jo, garazhe? Jo, është është rregullume. Formalisht është e martuar, nga domethënë ça ça ka di sikur është Jo, nuk është ashtu, nuk e di, nuk është ndarë. Nuk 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 kam informacion, di që është e martuar, domethënë. Jo e martuar si status po, po. Nuk e di, por di që ja ku e ka spaku, nuk e shef spaku. Mos e bën beqare me zorë po. Edhe e dyta shkatroi dhe dhe 21 janarin dhe dhe nuk e pyesin. Pyet apo ça ka me një me 21 janar. Si është ble, a ka lidhje blerja e shtëpisë me me 21 janarin apo jo? Të hetohen gjyqtarë të zyrtarët e lartë. Ku jeti? Ti e kishe në dorë, hike një në dorë. Për një për çështjen Durrës Kukës u nxor jashtë afatit. Si u nxor jashtë afatit kjo çështje? Si e nxorët ti? Atëherë duhet ashtu. Dhe.